Gjermania ka nevojë për 1.5 milione emigrantë në vit, në mënyrë që nëse refuzohet emigracioni i madh, vendi duhet të ketë 400.000 qytetarë të rinj çdo vit dhe kështu do të ruhet numri punëtorëve. Është ky përfundimi i Këshillit të Ekspertëve Ekonomik të qeverisë gjermane, botuar së fundmi nga mediat në vend. Madje ata këmb ngulin se vendi ka nevojë urgjente për një kulturë të mirëseardhjes. Sipas tyre, ligjëri gjerman për punën profesionale duhet të shkojë në këtë drejtim. Me gjitha të duhet më shumë për shembul shërbime për emigrantët që nuk do t'u shkaktojnë frikë, por do t'u ofrojnë shërbime. Një nga ndryshimet është se ata nuk do e kenë më kusht njojën dhe praktikimin e gjuhës Gjermane për shdo vend pune, për kundrazi, duhet që punojnësit në shërbimet për të huaj të flasin anglisht. 10 ditë më parë, koalicioni qeverisës si Gjermanis prej tre partish miratoj një liqë të ri për imigrimin e punëtorve të kualifikuar me shumicin e ti në Bundestag, Risinë të është ndër të tjera ashtuquajtur i ashtuquaj shanse, i cili bazohet në pikë që fitohen si pas kriterëve të ndryshme. Këto përfshin aftësit gjuhësore, përvojën e punës, moshën dhe lidhjet me Gjermaninë. Në të ardhmen ekspertët e teknologjive IT do të mund të vinë në Gjermani edhe pa diplomë universitare, nëse mund të dëshmojnë se kanë kualifikimet e nevojshme. Këshilli i ekspertëve ekonomik të qeverisë gjermane ka pesë anëtar dhe si organ qeveritar merret me analizën e zhvillimit të përgjithshëm ekonomik të vendit.